Kosova në takimin e Parisit mund të paraqitet me një delegacion më të gjerë. Kjo është dëshira e kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili që nga takimi i Berlinit po i fton dy partit më të mëdha opozitare, Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe Vetëvendosjen që të bashkohen në këtu thim të radhës ku dialogohet me Serbin. Por thirrjes së tij negativisht po i përgjigjet LDK-ja. Ne jemi deklaruar shumë herë që nuk bëhemi pjesë të ashtu quajturit ekip negociator, pasi një proces kaq të rëndësishëm duhet të udhëheqë një qeveri me legitimitet të plotë. E koalicioni i pakicës PAN nuk ka legitimitet të udhëheqë dialogun përmes grupeve hibride ad hoc. Megjithatë, me një po, kësaj ftese mund t'i përgjigjet Lëvizja Vetëvendosje, me kusht nëse AAK voton rezolutën që këta e kanë iniciuar në kuvend vitin e kaluar. Me të cilën rezolut synohet dhe përfundimisht do të pengohet presidenti Thaçi në diskutimet edhe në realizimin e projektit të tij për shkëmbimin e territoreve. Këtë rezolut, Nagavsi e sheh edhe si përgjigje ndaj akuzave të Haradinajt se VV dhe LDK kanë qenë indiferente ndaj diskutimit për të ashtu quajturin korrigjim territoresh. Angazhimet tona kanë qenë të vazhdueshme, qoftë në kuvent me iniciimin e seancave ku është diskutuar për këtë çështje, po edhe me rezolut konkrete. Se në këtë aspekt nuk kanë qëndruar duar kryq, e thonë edhe në LDK. LDK është deklaruar e para kundër idesë së shkëmbimit të territoreve, duke insistuar në ruajtjen e sovranitetit, integritetit territorial dhe karakterit unitar të shtetit, siç është përcaktuar në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Takimi i Parisit pritet të mbahet më 1-2 korrik me ftesë të presidentit francez Emmanuel Macron, dhe aty krahas Nikosirit dhe kancelarës gjermane do të jenë të pranishëm vetëm delegacionet e Kosovës dhe Serbisë.